Gjykata Supreme e SBA-ve vendosi unanimisht se Colorado nuk mund të skualifikojë ish-presidentin Trump nga fleta e votimit bazuar në nenin e kryengritjes të amendamentit të 14. Bazuar në nenin e kryengritjes të amendamentit të 14. Ky është një vendim historik që i jep mundësinë Trumpit për të kërkuar një mandat të dytë presidencial. Vendimi i panënshkruar i SHN-s i jep fund efektivisht përpjekjeve të gjata që synonin të parandalonin kthimin e Trump në shtëpinë e bardhë, duke i dhënë një fitore religjore monumentale ish-presidentit në prag të Supertmartës, kur ai është gati të mbyllë nominimin e tij brenda Partisë Republikane. Votuesit dhe grupet e avokimit kishin paraqitur dhjetra sfida për të drejtën e konkurrimit të Trump në shtetet anë mban vendit, duke pretenduar se veprimet e tij rreth sulmit 6 janar 2021 në Kapitol e ndalonin atë që të rikandidonte. Gjykata e lartë mbajti anën e Trump duke vendosur se një shteti vetëm nuk ka autoritet për të zbatuar amendamentin e 14 dhe për të skualifikuar kandidatët federal. Nga ana tjetër, ish-presidenti Donald Trump përshëndeti vendimin e gjykatës së lartë për ta mbajtur atë në fletën e votimit në Colorado, duke lëshuar një deklaratë të shkurtër në mediat sociale. Fitore e madhe për Amerikën ka shkruar ish-presidenti në rrjetin social Truth, ndërsa vendimi i SHN-s është specifik për Colorado, ai do të krijojë një precedent për shtetet e tjera, duke përfshirë Illinois dhe Maine, të cilat gjithashtu e ndaluan të nga votimet paraprake. Vitin e kaluar Trump u shpalli papërshtatshëm për kandidat presidencial nga gjykata e lartë e Colorados për inkurajimin e tij të supozuar për trazirat e 6 janarit në Kapitol në 2021-shin dhe përpjekjet për të përmbysur rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2020. Trump apeloi vendimin më 3 janar dhe gjykata dëgjoi argumentet muajin e kaluar. Partia Republikane e Colorados kishte kërkuar që gjykata e lartë të vendoste përpara garës paraprake të së martës. Trump nuk mori pjesë në seancë, por u tha gazetarëve se kishte dëgjuar seancën dhe mendonte se ishte një proces shumë i bukur, dhe ai mendoi se argumentet e ekipit të tij ishin shumë të forta se të kundërshtarëve.